So, he's playing a game, normalisht, edhe godet. Po. Në heshtje. Kështu aty ku se pret. Po, nuk është që kam pas kaq shumë kohë për me fol me aj shumë, ose për me nejt, ose gjëra qështu. Krysita, thank you. Kam shënduar. Se këtu a di si jeni, for example, Kristi përlahet me ty, hajt unë jam shoqe jote, e kupton edhe prishem jo, unë me Kristi masanej ti, do bëhesh prapë me Kristi, e kupton edhe masanej të gjithë. Me Gertin, erdhën këto, tha, ti... Leja aty tokë se unë e marr, të lutem. Veç leja aty dhe unë e tërheq. Erdhën, tha, se ti e mbron Brikena, Brikena atij e ka dhënë dorën, Juela atij i qesh, atij i bën, erdhën gocat tu më justifiku. Na fal, ne nuk e dinim, i thash o goca, unë kur e kam problemin me Baby G, unë i dal vetë përballë. Unë nuk kam nevojë me e thirr Mirin, me e thirr ti, me e thirr ti me mbrojt, se nuk mbyllet, kupton, vetëm flas. Kështu që unë nuk kam nevojë për mbrojtje, për support. Një dhe e dyta nuk e gjykoj unë, nëse unë zihem me Mirin dhe Baby G don me fol me Mirin, nuk e gjykoj unë Baby G pse ti s'po ma mban mu anën, se unë nuk kam nevojë ta mbaj anën njeri. Se qëndrimet e mia nuk janë kolektive, janë individuale. Kështu mua ma thotë mendja, kështu do bëj. Kështu i thash unë. Normalisht është ashtu, për na si rrim bashkë tani një muaj, dy muaj rresht, normalisht edhe do ta kem edhe po, se jemi të dy. Nëse ti e sheh që vërtet është padrejtësi. Po. Po nëse ti mendon që unë jam gabim Baby G, besoj se ti vjen dhe thotë Selin, ok, ti pati debat, po unë mendoj që edhe ti ke gabim. E ke se nuk është tu vetëm me të mbrojt, tu është me thënë mendimin e sinqertë. Po, po, po. Edhe të më thënë mu jo, po ne nuk e kemi ditë se ne s'do rrim, thashë ti mundesh me bë me atë çat. Kur bërtitni shumë, unë kanjëherë nuk ju kuptoj që jeni të tanë, se vërtet, like, unë e kuptoj shqip edhe di, po kur përlaheni, jam just like, edhe kaq shumë, edhe kaq shumë debate ndodhin, është sikur, oh next, oh next, s'ke kohë për me marrë me çka ka ndodhur me ty edhe me ajë, se ky ka fillu diçka, ky ka fillu, and I'm just like.